shkruan Jorida Tabaku. Sot konferenca e kryetarëve miratoi në mënyrë të njëanshme komision të posaçëm për dezinformimin. Së pari, çështje të tilla si ngritja e komisioneve të posaçme për dezinformim janë të një rëndësie të veçantë jo vetëm për tematikën, por njëkohësisht edhe formën e trajtimit. Aq më tepër kur në CV-n e kësaj majorance dhe qeverie ndodhet edhe famkeqja paketa anti-shpifje rrëzuar nga Komisioni i Venecias dhe Komisioni Europian. Së dyti, ekziston në të vërtetë një rrezik për influencat e huaja në proceset demokratike dhe të dezinformimit, një tendencë gjithnjë më shumë në rritje dhe që po kthehet në serioze, realitetin që po jetojmë dhe që pas një më dyshje duhet luftuar. Mirpo betejë jo nuk mund të jetë jo serioze dhe sa për të kaluar radhën, pasi një betejë serioze kundër dezinformimit kërkon në fund të ditës gjithë përfshirjen e palëve politike, shoqërisë civile, mediave dhe aktorëve të tjerë. Ndërkohë që nga xhepi i majorancës na del lepuri i radhës me një propozim as pak serioz, dhe tërsisht një anshëm për mënyrën si u trajtua dhe propozua. Së treti, një propozim që vjen 4 vite pas një rezolute të miratuar nga Parlamenti i Shqipërisë, por që ka fjetur në sirtarin e tij dhe që sot rishfaqet shoqëruar me poteret e përhershme, por pas një rezultat. Para 4 viteve, rezoluta u kërkonte të gjitha agjensive, organizatave shtetërore dhe të pavarura që të prodhonin raporte dhe informacione për këtë çështje të rëndësishme, ndërkohë që deri më sot nuk kemi asnjë rezultat përpos rishfaqjes në skenë të këtij komisioni të posaçëm. Kush është arsyeja e ngritjes së tij tani? Pyetje e papërgjigje. Së katërti, përfshirja dhe justifikimi i partnerëve në betejën politike të ditës është e shëmtuar dhe naive. Në petkun e luftës ndaj dezinformimit, nuk duhet asesi të përdoret as shqetësimi tashmë global për këtë fenomen, as mbështetja e partnerëve pa qenë më së paku transparent me procesin dhe vendimarrjen. Përdorimi i partnerëve ndërkombëtar si Chelsea për të eliminuar problemet reale të këtij propozimi dhe tundja e flamurit amerikan sa erë është nevoja, betet alibia perfekte për të ikur përgjegjësisë dhe transparencës. Së pesti, duke pasur parasysh sa mësi përkërkuam në konferencën e kryetarëve, kohën e nevojshme që këto përpjekje të jenë të koordinuara dhe të informohemi realisht për angazhimet që rrjedhin si dhe bashkëkryesim. Njëkohësisht, kërkuam që të konsultohemi me partnerët se kush janë mënyrat më të mira për të luftuar dezinformimin, pandërhyrë në lirinë e medias dhe pa keq përdorur këtë formë për të shkuar tek ëndra e kahershme majorancës që psoi fat të hidhur. E kërkuam kohën në dispozicion që nuk na u dha, për të shmangur përdorimin abuziv të kamzhikut qeveritar që kontrollon median dhe për të ruajtur atë vijën e holl të kuqe që ndan lirinë e medias nga autokracia e qeverisë që i shmanget transparencës dhe llogaridhënies. Kjo duke pasur parasysh që për 4 vite majoranca ndonse kishte miratuar një rezolut, nuk e kishte vendosur ujin në zjarr, por mbi të gjitha, duke parë që bota tani më ofron shembuj të udhëheqësve që dikur lirinë e shprehjes e kanë përdorur për të fituar pushtetin dhe më pas kanë përdorur kamzhikun e autokracisë për të ndëshkuar lirinë në emër të dezinformimit. E së fundi, kërkua më shumë kohë për të angazhuar realisht në një diskutim parlamentar mbi kryerjen e këtij komisioni që s'mund të jetë pushtet në dorën e shumicës, pasi lirinë e mediave dhe mbi të gjitha luftën kundër dezinformimit publik e ka apo aq për zemër, në mos më shumë edhe opozita. Prandaj parlamenti nuk duhet dhe nuk mund të jetë zgjatimi i qeverisë, që sa herë kërkon të heqë vëmendjen, edhe ai t'ia ofroj këtë rrugë shpëtimi nga hallet e përditshme që kanë filluar t'i bien një nga një si mollos kësaj qeverie. Kuvendi nuk është shërbëtori i halleve të qeverisë, por shërbëtori i interesave të qytetarëve dhe mbrojtës i interesave të tyre kur i cënohen nga qeveria, kontrolluese e monitorues që në thelb është gjithë përfshirje. Në qovë se doni një instrument tjetër të një anshëm në tërsinë të gjitha pushteteve, që sot janë përqendruar në duart e majorancës, u dha e mbarë.